Tu es canis du diable. Et au gros somme d'or. Du diable de mes amis, somme d'or. Victoria? Oh, et chamri de mi. Du diable. Culcau, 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 mi-a nimic de somn d'or. Victoria, mi, Ramadan, mi, tu știi, tu ești. Vespa. Mjetë financiare për elementimin e rrugëve, kanalizimit, ujqesit, infrastrukturë. Pas ndaj në kanë dimu, ja zakonisht shumë në kanë dimu dhe kryetari komunës me strukturat e komunale. Që që një infrastrukturë shumë edhe jeni njërës besu shumë, gjithmoni keni besu rrugëvës, një të kësë edhe kodhecit, ali Isa Mustafa, një të kësë. Besojmë që do t'jetë urdhëse dhe i Kosovës në tërë, edhe do t'klejet kjo vëmendje edhe ma shumë për komunën e Kamenicës. Unë i falim dhe shumë se ne kemi vizituar një 2-3 lokalitete në Katushnic, Boqëvërës edhe në Karaqete. Ju falenderoj për kontributin që keni dhënë. Gjithë kemi një origje, keni kontribu edhe para lufte, edhe gjatë lufte, edhe pas lufte. Jo vetëm që keni majtë fshatin ime, po keni majtë edhe keni kujtesë edhe për tjerë, edhe fshatë për tjerë. Tash ne kemi ardhë me i vizitu. Ju e keni dignitetin e ju, e keni vendimet e juja. E shifni qka është punu edhe qka mund punohet. Ne dëshirojmë që ta përkrahni kryetarin tonë që kemi tani kryetar komune edhe që kemi kandidu prapë tjetë kryetar komune sepse kemi mendu që është njëri cili ka punu për qytetarët, është i lidhur me ju. Ndërka shme të duke që ju me marë vendimin edhe e vendim për nëve do tjetë kryetarë. Fshatra cilat shumë pak në gjojnë, fshatra ma shumë në gjojnë qytete. Unë ka marrë t'ju falenderojt për përkrajen që dheri tash ja keni dhonë edhe Lidhës Demokratike, edhe kryetarit Shajk Shurduni. T'ju siguroj se gjitha premtimet që kryetarit tanishëm edhe kryetarit ardhëshëm i Kamenicës do t'ju jap juve, janë premtime cilat na do t'i përkrahim, do t'bashkunojnë me te, edhe do t'pundohim maksimalisht që gjitha ato punë që premtojnë t'bonë në këto fshatra, edhe nga Vishnicë këtu, edhe në fshatra tjera të Kamenicës të kryën. Ne tash po punojnë bashkarisht, kemi një gjendje shumë atë mirë se sa që kemi pas përpara, dhe sa i përket përkrahjes Lidhës Demokratike, në gjitha komunët, gjitha te kemi rritje, edhe shpresojmë se do të fitojmë shumicën e komunët. Do të fitojmë ato komunët cilat kanë të me thonjet veçat për neve edhe për Lidhën Demokratike. Jemi të sigur që kemi fituar dhe këtu në Kamenicë, vetëm se fitorja marë për jush. Ju jeni ata cilë në ndësni, unë jam i findun që keni arsyrë me përkrahë kryetarën të nishëm edhe kandidatin tonë për kryetarën të arsyrë. Zotin Sotulli, sepse ka punu, ka qeni lidu për jume, premton që do të punoj edhe ma punë, do të punoj ma shumë, do të punoj që pa
pasi të vitojnë kulturat si vjetë, në synimin e kemë të vitojnë gjithë të ashtë nacionale. Dhe me ato zgjedhe ne do të kuptojmë që këtyre pjesëve cilat ka nevojë të zhvillohen në program të veçantë qeveritar të t'i ofrojmë zhvillim më të shpejt, në mënyrë që kontributin që kanë thonë bashkëtetar tanë që janë sot këtu që punojnë në Gjermani, në Zvicrë, në shtetet tjera evropiane, sepse kryesisht këto fshatra, përpos punës që kanë bërë të madhe, këtu kanë jetu edhe prej njerëzve që kanë punuar jashtë, këtu mund të thonë që tri tonë të ardhmen mos kanë nevojë të shkojnë të punojnë jashtë, po jetën e tyre ta krijojnë këtu, ta krijojnë poshtë. Edhe që janë bërë këtu, ta drejtojmë katri. Prandaj me këtë po e mojtë në fjalim gjatë, unë ju uroj që ne ta kremtojmë fitoren me tre nëmëtorë, që bashkarisht gjithë dilnin në zgjedhje, sepse në qofë se qytetarë dalin votime, unë jam i bindur që fitoria është e juve. Nuk është mirë të dohë të dohë edhe në takime tjera se ne si lidhe demokratike se kemë asim votim tjetër për me fitu, për me fitu. Por jemi shumë bindur që fitoria e lidhës demokratike është fitore e qytetarë. Sepse çdo vend ku keni pas qeverisje të LDK-s, është pregu si qeverisje të në njësë sa qeverisje që ka po edhe partia demokratike, edhe koalicionet e të ndryshme tyne, edhe AK-ja, edhe subjektet e tjera, kështu që na jemi në një konkurencë, dhe këtë konkurencë ne dëshërëm të fitoj me qeverisje të mirë, jo me sjedhe abuzive ndaj pushtetit, pra ndaj për këtë qeverisje, unë juftoj gjithë juve që t'japni votën Zotit Surdulli dhe t'jap një votën shqipojnë. Ju me siguri do të vazhdojnë me përkratër dhe këmë, edhe një për kryetarë. Ne imi këtu shumë afër, imi të fshatit Karaqev, që do ditë kalonë tujë, edhe nani shpesh këtu pari, edhe jemi shumë të njoftum me halët edhe me problemet e juve. Kemi edhe kandidatë të organës edhe këture lokaliteteve, një numëri kandidatëve nga dega jonë këtu prezent, të cilëve po ashtu i dëshërojmë sukses dhe kërkojmë që ju t'i votoni sa ma shumë edhe delegatët, përshkak se kryetari duhet të pasë edhe delegatë të vetë për me mujtë me realizu projekte të cilat janë projekte të mira edhe prioritari për ju. Ne do të vazhdojmë tani me vizitu edhe fshatin në Qëvërt, ku është duke u bo asfaltimi disa rrugë në kuale, më ndet do të themi prapë të pari edhe do të qëkojmë në Karaqev poshtë, më dhe në Karaqev tje për me për kontroversa. Falim dhe në shumë. Thank you.
Vizitoj disa vendbanime të komunës sonë, posaçërisht aty ku më shumëti është investu edhe është punu. Për këto 4 vite të mandatit që po shkojnë. Prandaj, jemi shumë kënaqur që ka gjetë kopryetari i Lidhjes Demokratike të vitë na vizitoj dhe të njifet të prek të të arritura që i kemi mbri na, bashkë me kryetarin zotëri Shaik Surdur. Së bështëta nuk janë te për ta këto fjalë që do t'i them, e mos t'i marrë dikur si kusha, por e meriton çdo qytetar i Muqivercit që saj radhe ta nderoj zotëri Shaik Surdurin me një votë për kryetarin të komunës Kamenitës. Falë Zotit, kemi shumë projekte, ka të unë jetoni nevojitën edhe shumë projekte, po me që thate, kemë arsye se kemë hapsirë, për çka do që të planifikojmë, kemë ku të vendosim, falë gjyshurve e stërgjyshurve që kanë ditë në i ruajnë të pasuri, të cilën ne sot po shfrytëzojmë, edhe është Zotit ju të rritë, fëmi që do të vinë të shfrytëzojnë edhe për më të mira. Në këtë park, shumë shpesh të kalim edhe të kërkesim të kërkoj momentet mira me njëri tjetin, sepse edhe kur na vinë usafir, kem ku i qojmë. Hajde dalim park, pullim, pushojmë, knaqim edhe njifën me primit të ne mund të Muqivercit, po ne mund tanë komunës, ne mund të gjithë qytetarëve të komunës, edhe ne mund të edhe të elektoratit Lidhjes Demokratike të Kosovës, të degës së Kamenicës, të shprehim mirëseardhje kryetarit të LDK-s, Akademik Isa Mustafa, fshat i cili ka një hapësirë të mrekullueshme, që jemi shumë mirënjohës banorëve të Muqivercit që kanë pas kujdese dhe ka rujtë këtë hapësirë publike, ashtu që këtu po ka mundësi më vendosë shumë objektet infrastrukturës, me qëllim që në një të ardhme të afërt, Rogaqica me qendrë si qendrë komunale, me Muqivercin, me Odonosin, me Shqipashnicat, Karaqevën, tjetë me të vërtet një komun e arshme. Ju falendroj shumë në këtë pjesëmarje, dhe dhe që ju falendroj mas shumë ti, është këtu po shof një pozitivizëm, po shof që njerëz të vlerësojnë atë që është bërë. Dhe gjumë ma mirë se sa me bo shpinë tonë e sapë s'ka, se sa me vlerësu shpinë tonë, sepse i vimësu që ku të cilësh njerës të shprejhe një farë pak nërësie, por është mirë që këtu shofim një apsirë që ju keni rrujt, edhe kjo fletë se këtu kemi edukat, kemi kulturë, këtë fshatë, dhe jo vetëm këtë fshatë, po ka të cilësh në tonë, kemi një pranit madhët njerëzve që me vite, me decedje kanë përkrah politikën e Ibrahim Rugovës edhe politikën e LDK-s. Kemi njerëz të ri që dojnë me asigru vetë ardhmërinë përmes angazhimit, përmes mësimit, përmes punës. Edhe kemi pas një kryetar, edhe kemi një kryetar të komunës. Edhe mi bindur që do të kemi edhe 4 vite të arshme, Zotin Shaik Surdur, dhe cilë është i përkushtuar që të punoj për qytetarë. Dhe unë sot kom pas dëshirë me ardhë me ju pa, me ardhë me ju vizitu, jo me ardhë me ju lutë,
sepse dhe herën tjetër s'ju kemi lutë, por ju keni vendos vetë për Zotin Surdulli. Por më ardhë dhe me i pyta, jeni të knaqur, edhe në qofë se jeni të knaqur, atëherë me ja... Atëherë s'kemi asë i arsye që të mendohemi, po do t'ishte mirë që dalim gjithë zgjedhje me tre nëndorë, ti votojmë këshilltarët e kuvendit komunal që në prej radhëve të Lidhjes Demokratike, sepse kemi interes që ta kemi shumicën e Lidhjes Demokratike në kuvendin e komunës Kamenicës, edhe ta votojmë kandidatin tonë propozuar, që nuk është vetëm mendimi qendrës, por kemi vlerësu që edhe tër Kamenica mendon se Shajp Surdulli do ta ketë edhe një mandat të ardhshëm të kryetarit komunës, dhe unë ju garantoj se çdo gjë që Zoti Surdulli e premton para jush, ne do ta përkrahim edhe do të bëjmë presion që ajo të realizohet. Jo presion të Shaipi, por presion të qeveria, të strukturat e tjera, sepse është e pamundur që çdo gjë të bëhet vetëm me kapacitetet që i ka një komunë. Këtu kemi banor shumë, edhe në këtë fshat, edhe në fshatat e tjera të Kamenicës që dallon prej disa fshatrave të komunave tjera, dhe na jemi të interesuar që në ato lokalitete ku kemi njerëz shumë, aty në njerëzve bile t'ja barazojmë kushtet e jetës gati si në qytet, dhe vetë fakti që këtu tash kanë fillu të regulohen rrugët, keni punuar kanalizimin për para, e keni po parkun me disë fshatit, fletë se kultura juaj është kultura qytetarve, dhe mendoj se edhe vota juaj do tjetë një vote përkushtuar dhe një vote që e meritoni edhe ju, e meritoni edhe kryetari arshëmi Kamenicës. Faleminderit shumë.